Ministry në brendshme? Unë kam fillu punën në Ministri në punën në brendshme në shtator të vitit 2009. 2009, në atë ku ka qenë minister kush? Në atë ku ka qenë minister Zenon Pajaziti. Zenon Pajaziti. Për një kohë shumë të shkurt. Në basë dhe zakonisht të ne qoftë dhe ministri, qoftë edhe në mediume, qoftë edhe në butik, njerëzit që kërkojnë randë, regull, disciplin, binë pëthuj se direkt në konflikt të ashtu qujtur me prurë të vetë. Ashtë sakt apo jo? Shumë sakt. E atëre, duke posti një shkollim jashtë, duke ditë pak disciplinë në mënyrën se si funksionan një institucion jashtë teritorit Kosovës, kur kanë fillu ato fërkimet tuja me e prorët e tu? Fërkimet e mija kanë fillu me njerë në vitin 2010, dhe si duket edhe kjo... Më falë, arrova me të pyë, qëfar posti ke posti, ke posti një post të rëndësishë e ministri? Po, kom posti postin e udhëheqësit divizionit për sigurimin e aviacionit civil, në Departamentin për Siguri Publike. Dhe fërkimet me zyrtarët brenda ministrisë kanë fillu me njerë në vitin 2010, sa po edhe kemi fillu me përnu, si duket edhe edukimi eme dhe prapavija ime ka qenë pengjes për personat caktumë aty. Sepse nuk kemi përpu, thëmë, pikpamje, apo këtën, edhe unë kom përnu vetëm drejtë mirë, do më thonë një mënu me pru disa standarde të reja brenda ministrisë, mirë, po aty njerës këshën posë interesa caktume, por më pasëru për veti, apo këtën. Edhe si rezultat i kësoj, ta ndru në vendin e punës? Po, si rezultat i kësoj, do më thonë, më ka ndru venin e punës, mirë po ditë e venin e punës ka orë që është edhe e kemë përbërgjë edhe publiket me ditë sakë që është që ka ndodhë një ngarkes, një shipment në aeroport të cilin unës ju dhe është